është përmendur mjaft shpesh në vendin ton termi vullnetar, por çfarë në të vërtetë ne kuptojmë kur flitet për vullnetarët, vullnetarizmin? Në shumë angazhime projekte, besa më tepër ndoshta në festivali filmi apo në fushatat subjekteve politike. Por përkundër kësaj, vullnetarizmi në vendin ton nuk është një veçanti e cila do të mund të theksohej apo të përmendej për ndonjë rezultat apo punë konkrete të një tjetër natyre. Regjia thotë që me mikrofonin nuk i patëm punë të mirë, por tani po besoj se jemi në rregull. Po flisnim për vullnetarizmin, e cila ka qenë tema një panajiri që është organizuar për një ditë në Prishtinë, panajiri vullnetarëve, dhe kjo ka ardhur si pjesë e projektit Vullnetarizmi për zhvillim. Për këtë projekt, për panajirin e vullnetarëve, në studio do të kemi mundësi të flasim me një përfaqësuese të Institutit Demokraci për Zhvillim, është Valca Zogjane. Valca, mirë se erdhe. Faleminderit, Lerik, për ftesën. Ngjarjen një ditore panajiri i vullnetarëve, sot nisi 19, përfundoi 16, pra pak minuta më përpara, por pse u bë vetëm për një ditë? Ishte mjaftueshme për të thënë, për të bërë mjaftueshëm për vullnetarizmin? Panajiri i vullnetarëve, i cili u mbajt sot, pra në teatrin Oda, prej orës 19 deri në 16, është vërtet që është panajir vetëm një ditor, është panajiri i parë i këtij formati në Kosovë, kështu që ishte dëshirë edhe qëllimi jonë që të masim edhe nivelin e interesimit të organizatave para se të marrim iniciativa të tilla sërish në të ardhmen. Kështu që kjo është arsyeja pse vetëm një ditë ka zhvatë. Megjithatë janë disa orë në pyetje, kështu që me siguri ka pasur një numër njerëzish që kanë qarkulluar, me sa di un janë më shumë se 10-20 organizata që kanë qenë pjesë e këtij aktiviteti sot. Polorek 4 orë, në fakt 5 orë të plota sa ka gjatë panajire, ishin masit mjaftueshme për 40 organizatat pjesëmarrëse që të promovojnë punën e tyre, si dhe të bëjnë rekrutimin e vullnetarëve të ri. Kemi pas numër të jashtëzakonshëm të vizitorëve, matjet ose shikimet e fundit të dhënave lidhur me vizitorët që kemi pas, tregojnë që ka një spaku 400 vizitorë, ndërsa spaku 200, që është sukses i jashtëzakonshëm për një panajir të parë, janë vullnetarë të cilët janë regjistruar në organizatat pjesëmarrëse të panajirit tonë. Tani, çfarë nënkuptohet konkretisht me termin vullnetar, se nuk jemi sigurt nëse kuptohet drejt në vendin tonë? Vullnetari ose puna vullnetare si pas definicionit është dedikimi kohës si dhe aftësive të tua të një personi, aftësive profesionale dhe aftësive shkaftësive të tjera në dedikim të një organizate, të një kauze apo të një iniciative qytetare. Është punë që bëhet pa pagesë, vlen të cekë që është punë cila nuk pretë këmbim monetar në këthem, dhe bëhet për qëllim të mirës të përgjithshme ose pikrisht për të arritur qëllimet e një organizate ose marë parasysh vendit ku... Dhe përmes këtij aktiviteti ju patët synim që ta promovoni këtë lloj angazhimi, këtë lloj aktiviteti, pra angazhimin vullnetar në çështje të ndryshme, qofshin qytetare apo të kauzave të caktuara. Absolutisht, qëllimi i projektit vullnetarizmi për zhvillim është pikrisht promovimi i mënyrave të organizuara të vullnetarizmit dhe njohjes së punës vullnetare brenda organizatave të reja. Përmes këtij projekti ne bëjmë mbështetjen e organizatave të cilat kanë shtrirje në komunitet për të inkurajuar ato që të afrojnë ose të marrin afër vetës numër sa më të madh të vullnetarëve, dobi të cilve është me të vërtet shumë e vlefshme si për vullnetarin i cili kryen punën, por gjithashtu edhe për organizatën e cila rekruton apo merë përsi për të punësoj një vullnetar. Të punësoj një vullnetar? Të punësoj. Të angazhoj? Të angazhoj një vullnetar. Edhe pse praktikat botnore njohin edhe marveshët ose kontratat të cilat bëhen mes punëdhënësit në këtë rast të organizatës ose institucionet të rekrutues si dhe vullnetarit, nuk mund të themi që është
pikrisht pra e obligueshme me legj me gjithse ka shumë pika ose faktikisht edhe ligjet të cilat të mbështesin vullnetarin që puna ati të jetë sa më e respektuar nga pundënsi nëse mund t'i referohemi si i tilë. Kështu që ekziston një dilemë mes asaj nëse mund t'emi pundëns ose thjesht është super entiteti cili angazhon vullnetarit për punën të cilat bëjnë. Është ky shqetësim pikrisht të vullnetarit potencial edhe në vendin tonë, ka një numër caktuar të tyre, nuk është se është diçka shumë e zhvilluar si ide për të angazhuar vullnetarisht në çështje të caktuara. E thash vetë se këtu bëhet fjalë më tepër ndoshta për këto subjekte politike, por edhe këtu është në kohë caktuara zgjedhjeve të tjera kur njerëzit potencialisht mund të synojnë të përfitojnë nga aktivizmi i tyre. Mendoj që shumë e rëndësishme me nda aktivistin politik të cilët inkuadrohen në kampanja politike ose në parti të ndryshme politike me vullnetarë. Absolutisht, vullnetari kryen punë vullnetare cila i ngjason shumë punës të cilën shumë prej nesh e bëjmë në orarë të plotë. Ka përgjithësi ndaj organizatës ose dhe iniciativës në të cilën është i angazhuar dhe definitivisht nuk ka ndonjë ndërlidhje. Ajo që ka e bën jo shumë të qartë në Kosovë pikrisht punën vullnetare është mungesa e legjislacionit. Tash së fundme, në fund të vitit 2016, ligjit për rini është bashkangjitur një udhëzim administrativ i cili më në fund një punë vullnetare të grupë moshave 18-24 vjaç, është lajmë i mirë, është njëse shumë e mirë e vlerësimit dhe njohjes së kësaj punë që është shumë e rëndësishme, por me gjithat mbesim duke shpresuar që legislacioni do të plotësohet duke u anjohur punën vullnetare edhe grupë moshave të tjera bi 24 vjeç. Puna e vullnetarit është shumë e rëndësishme, konkretisht po mundohen gjithmonë të gjej një mundësi ilustrimi, mund kemi ndoshta aktivistët vullnetarit e angazhuar në kuadrë të festivalit filmit DokuFest, të cilët dalin, presin, instruktojnë, ndihmojnë në organizim për gjatë ditëve të festivalit të filmit. Mund tjetë kjo një shembul, sepse me gjitha të është një kauz interesante, që për post një festivali filmi, ka mundësi të tërheqë qindra njerëz në qytetin e tyre? Absolutisht, mendoj që vullnetarët apo të gjithë personat të cilët të ndihmojnë në arritjen e qëllimeve të festivalit të përmendur, DokuFest të regon qartë se ka organizata në Kosovë, ka iniciativat të cilat vlerësojnë mirë punën vullnetare dhe ujapin rolit të cilat janë shumë të dobishme, nga të cilat punë vullnetare të mësojnë, por në anën tjetër edhe organizata përfiton nga jo punë, që është një këmbim i dy anëshëm që të dyja palet dalin fitimtare në fund, nëse bëhet mirë kuptohet. Absolutisht. Ju përmendët që mbi 40 organizata kanë qenë pjesë aktivitetit sot dhe mbi 400 njerë që kanë kaluar në për këtë organizim, panajirin e vullnetarve. Qëfarë doli nga këto orë, nga 11 deri në 16? A pati diçka që do të veqohej nga kjo ngjarje sotme? Ishte jashtëzakonshme me pa entuziazmin e të gjithë të rinjve të interesuar për me ditë më shumë lidhër me organizatat të cilat ne i kishim mysafirë ose pjesë marse në panajirin e vullnetarve. Tregon është sinjal shumë i mirë sa të shëndoshe kemi rinin dhe sa e interesuar është që të angazhohet në të mirë të komunitetit përmes punës vullnetare. Grupë moshat të cilat ishen prezente në panajir ishen kryesisht të reja, ndoshta dhe ndërmoshën 18 vjeqare, ajo koha zakonisht kryesisht prej fundit të gjimnazit e tuqe, gjo që e bën shumë të rëndësishëm dhe shumë të vlefshëm gjithë eksperiencen e panajirit. Pa që të interesuar për qenë pjesë e organizatave që kanë qenë
Në këtë manifestim, po i them lirisht si ti? Definitivisht që po, ne jemi kujdes që të që të mbajmë kontakt të vazhdueshëm me organizatat të cilat ishin pjesëmarrëse, edhe ato fatmirësisht u ndanë shumë të kënaqura me numrin e pjesëmarrësve dhe gjithashtu edhe me numrin e njerëzve të rinjve dhe të rijave të cilat shprehen dëshirën që të angazhohen në forma të ndryshme brenda strukturave të këtyre organizatave, gjë që definitivisht është shumë e mirë. Panajiri i vullnetarëve vije organizuar në kuadër projektit Vullnetarizmi për zhvillim, promovimi i vullnetarizmit dhe qytetarisë aktive në Kosovë. Cilat janë synimet dhe puna që bën pikërisht ky projekt? Siç e the ka... Ani pse është në fillimet e veta, kështu që nuk mund të presim ndonjë pun të kryer, ndonjë rrëfim për diçka të tillë, por natyrisht të flasim për qëllimet që ka vetë projekti. Qëllimi kryesor i projektit ton për vullnetarizëm për zhvillim, promovimi i vullnetarizmit dhe qytetarisë aktive në Kosovë, është pikërisht promovimi i kulturës vullnetare, kulturës e punës vullnetare në Kosovë, si dhe gjithashtu edhe njohja e aktivizmit qytetar. Qëllimi ose objektivi kryesor i këti projekti është rritja interesimit, nivellit të interesimit për këto dy kategorit të lartësikura, pa vullnetarizmi si dhe aktivizmi qytetar. Këto janë, ndo një hullumtim apo është ende herët flasim? Për të rëfyër se sa ka interesim të njerëzit për të angazhuar, qoftë shoqërinë civile, qoftë si vullnetar për kauzat ndryshme? Projekti ka fillu në janar dhe prej kësaj jave ne kemi fillu gjithashtu edhe me matjen. Është një instrument i cili është pjesë e projekti ton, është Viva, ka të bëj me matjen e inputit dhe outputit të vullnetarve në një organizat. Ende nuk mund është herët të flasim për shifra, por definitive shiet se inputi ose kontributi i vullnetarve brenda një organizate është jashtëzakonisht i vlefshëm qysh në terme, nëse flasim në terme monetare ose në terme të arritjes së qëllimit të organizatës ku vullnetarët janë të rekrutuar. Kështu që diri tash mund të them se shumë organizata me të cilat kemi bashkëpunuar, ndërto shtatë të cilat janë grantiste të vetë projekti tonë, mund të themi se ka numër të madhë të vullnetarëve të cilat janë pjesë aktive ose aktivisht angazhohen në këto organizata. Për mua simbolizon që ka shumë organizata në Kosovë të cilat ka nevoj, po edhe në anën tjetër e kanë këtë kulturën, e kultivojnë faktikisht kulturën e punës vullnetare në Kosovë. Ju thasë që me gjithatë nuk është e reguluar si duhet kjo çështja e vullnetarëve në vendin tonë, dhe u folë që nuk paguhen, por që nuk është shumë e qartë atë duhet, asë duhet paguar ata, me siguri ju kini marrë shembuj nga vendet të tjera të botës dhe është raportuar edhe për ngjarje aktivitetet të ndryshme në për botë, ku vullnetarët paguhen me gjithatë? Në fakt, praktikat më të mira botërore, definicioni ma i gjanë dhe ma i sakti i vullnetarëve anë e kandë botës nuk një vlerësim monetar për vullnetarën, është definitivisht është pun ose dedikim, angazhëm i cili bëhet pa kompensim material, është mirë po mund të themi se Kosova ndoshta qalon në vlerësimin qoft me certifikat që lëshuar nga institucionet tash ka filluar, nuk duhet apotencëm që ka fillu, vetë se nuk ka qenë dhe tash praktik që të njihet me certifikat ose me instancat relevante të cilat janë kujdesëm për regjistrimin e këtyre aktiviteteve. Mirë po, ndështëta mund temi se qalojmë në aspektin e vlerësimet me mënyrat të ndryshme, të vullnetarve ka format të ndryshme të cilat jo gjithmonë duhet të kena atë vlerën e tyre lirën e vetë monetare të ngërthyër, ka vlerësime qoftë me certifikata, qoftë me uftime, studime, ose thjeshtë me vlerësime ndështë adhe gojore për
atë se sa e vlefshme është puna dhe sa e dobishme është puna e vullnetarit brenda institucionit, organizatës apo pra, thjesht ju me disa fjalë ju inkurajoni të rinjt, sidomos 18-24 vjeç, që të angazhohen si vullnetar në organizata të ndryshme, ndër të tjera, ani pse nuk kanë përfitime materiale, kanë përvojë, shprehin aftësitë e veta. Dhe kjo është win-win situation. Është definitivisht win-win situation, vetëse ta kemi të qartë që ne inkurajojmë vullnetarizmin e të gjitha moshave, pa marë parasysh grup moshën, gjinin, vendodhin ose vendin në ku jetojnë, të gjithë ne mund të bëjmë vullnetarizm. Të gjithë ne mund të bëjmë vullnetarizëm ose punë vullnetare, kështu që nuk ka as edhe një kriter që ne i kishim vendos asaj që ne potentojmë të promovojmë. Potentojmë të promovojmë mënyrë të organizuar të vullnetarizmit, vullnetarizëm i cili njihet nga organizatat, i cili njihet edhe nga institucionet shtetërore dhe kjo është. Ju personalisht keni qenë të njëherë angazhuar si vullnetare? Kam qenë në fakt edhe vazhdoj të jem, kam qenë në Kosovë, kam bëj punë vullnetare edhe në Suedi, për momentin bëj punë vullnetare në forumin ekonomik botëror, dhe jam shumë motivuar për me gjetë mënyrat të ndryshme me cilat mund të ndihmoj komunitetin ose të angazhohem në përmirësimin e gjendjes në komunitet për në anën tjetër edhe të marrë përvoja të reja të cilat do si do ndikojnë në përmirësimin e gjendës e përgjithshme. Gjendës ndikojnë personalisht në zhvillimin aftësive, shkaftësive të reja, profesionale, po dhe profesionale, një njerës të ri, krijoj rrethe të njohurve, kështu që është shumë e dobishme. Diçka që preferohet. Valza, unë falenderoj që erdhe sot, ishte kënaqësi që patë mundësi të flasim për një aktivitet i cili ndodhi për herë të parë në vendin tonë. Të falenderit, Lorik, për ftesën. Suksese.